Pre një korriku të 2020, Wizz Air u vendos me bazën ajrore në Tiranë. Vetëm në vitin e fundit, kompania ofroi mundësi udhëtimi të përballueshme për afro 5 milion njerëz nga dhe drejt aeroportit ndërkombëtar të Tiranës. Ndërsa këtë verë do të ketë 13 avion të avancuar Airbus A320 në bazën e saj në Tiranë, nga më të mëdha dhe më të suksesshme në rrjetin e saj. Për të festuar këtë rast, nëse biletat do të priten më 2 korrik, do të aplikohet një zbritje prej 14% në fluturimet e përzgjedhura drejt dhe nga Shqipëria për periudhën 15 korrik deri në 15 nëntor 2024. Vendosja e një baze në Tiranë vetëm që zgjeron ndjeshëm mundësitë e udhëtimit nga Shqipëria, por gjithashtu kontribuon në zhvillimin e turizmit, industrisë aviacioni dhe ekonomisë së vendit. Deri tani kompania ka hapur mbi 400 vende pune të drejtpërdrejta në Tiranë, ndërsa ka siguruar rreth 9000 mundësi me numrat e saj të trafikut pasagjerëve, që nga fillimi i operacioneve nga Tirana Wizz Air operoi në mbi 50 destinacione fantastike në 16 vende. Pier Vittorio Farabi, drejtori operacional i TIAS, citoi: "Jemi të lumtur që festojmë për vjetorin e 4 të bazës sonë në Tiranë, të mundosur nga bashkëpunimi ynë i suksesshëm me aeroportin ndërkombëtar të Tiranës. Rritja e linjës ajrore gjatë 4 viteve të fundit dëshmon për kushtimin ton ndaj tregut shqiptar dhe synimin e rritjes së pasagjerëve." Diarmuid Konghel, drejtori menaxhuesi Wizz Air Malta, u shpreh: "Për kushtimi i Wizz Air ndaj aeroportit ndërkombëtar të Tiranës dhe Shqipërisë është një nga faktorët kyç që mundësoi rritjen e vrullshme të viteve të fundit. Ne festojmë këtë përvjetor dhe presim me padurim ato që do të vinë, duke e ditur se partneriteti ynë është jetë gjatë."